Mi mama Gjilve, unë jam Jona nga Shiaku. Faleminderit. Si që tha dhe Fjeralba, mas i 10 vitesh kam vendosë këthe më Shqipëri. Edhe jam të zbulu verin tim dita ditës duke jetu këtu. Gjoja pare, për shemot që më ka bojë për shtypje nga Shqipëria, kanë qenë këto kazonat e plenave. Kër i shef nga mrena, janë bosh. Agull fare. Qeset e plenave, rrinë aty ke ronë zakoshit. Ta shi unë i gjo menoj. O del qesja plenave vetë e në zbret në gjade, ose i qitë kosh jasë nuk dërodo të pislikun. Fillim faktikisht... Faktikisht në fillim ka pas bo shumë për shtypje kjo. Mi po keni pa ju që ka fillu në mund të shi më del qesja vetë nga koshit, tak, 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 më zbret gjade. Kurse në Italit lujnë menç, rrinë të ndaj letrat veç, qelqin veç, plastikat veç. Me i qitë mundësisht e në ditë caktume. Që ta dini ju, që ta dini ju, në Itali kam ngellë pëmartu vetëm për plenave. Po, po. Sepse sa njifsha një njëri që fillotë të nahetës më abeti, sa më fëtote në takim, fëtoshe të dalin për shumë të martën, pim në i gjo. Të martën? Ajo, zvidhë të martën se komenta letrat dhe me i qitë. Po mirë për të shtunën. Ha, të shtunën. Zdallë do të shtunën se kom e qitë qilqin. Kam jetu me kalendarën e plenave, për zotën s'ma di njëri halni më. Tu në Shqipëri ka lezet. Ka bat e thesin e zia, ty fa, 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 për 2 minuta gjiga rumull e në geronë za koshit. E mirë që Rafjala, kom e 3 ditë që zgjej moj qeni njerë. Qyqa mërtë mërtë e vëse kam hunë plena në atë? Ne, se do e verifikoj më mapa këtë punë. Ka bo për shtype dhe i gjatë tjetër këtu në Shqipëri. Më kishe shku menja qamet për këto bërek të bërektarëve. S'ma e të menë sa vite kisha pa hongër. Se në Itali... Se në Itali dhjetë mo vetëm këshu pastës folje nga këto arë në arë në dimre bo. Një të shku aty ke bërektarja, një të qitimi lekshin aty si bose. I thashe saj, pa e ka të copa mi gjisha se në kusurin maje. Më ka zgurtullu sytë. Më ka zgurtullu sytë ajo, shqitësja, tha, ku shko ti me këte, mi tha? Me këte i co bërekin e dy letra durësh merë. Që thumë, i thash, përse mi sa ka shku bëreku? Ka shku 800 lek bëreku, oj gotës, tha, u ka rrit nafta, s'ka më të shi. Që thumë, i thash, për ti që lidhe kime naftë, mi gru? Përse mi ataj gjizën në Azerbajxhan, ke shku me martje? Me ku truni, e. Me gjitha te menova, thash, për mu që jetojnë shiak, thash, më tako me liqë, ta i gjojna bio, gjojna të fresta. Edhe vendosa, thash, mjes për mjes do hanja i kokër vezime, nga këto të frestat, që të maj në kom dheri sa të zia jo grosha drekës. Një të shku ke Gjevati, Gjevati është këmëshyujim që ka këshu pulle shpje. I mi le kokër në vezës Gjevati, e. I thash, o Gjevat, që po mërë burë? He, tha, s'ka mo, tha, u ka rrit nafta. Qyqe me Gjevat, thash. Pik Gjevati, i thash, qyqe mërë Gjevat, po ti që lidhe keme naftë, me. Po pse më thash atë pulën maternitet, ke shku me qitat kokër vezë, thash? Mlujti menç, po them. Me këto nerva si qisha, thash, e disi është puna, do hypi makinës, thash, do dali gjyrat im qendër qiakut, të kullosin e sytë, edhe të shkojnë të i qonë, thash, bjene gjë më angër, se sharrum. Qiaku faktikisht vjetë më përpara ka qesh shumë i rëmujshëm. Ta shi me thot drejten ka ndryshu shumë. Ta shi u ka borë rumpal hone fare, a moj gjoj e ka të mirë. Policinë e ke mumë qendër Shqiaku të gjdo rarë ditë, spinë sa ty s'lujnë venit. Tu ecë me makinë, tu një muzika, tu për që eftim, vetëm ku bum. Mra njona mrapa. Po, si u bona, më hiku truni. Një tap dherë në makinës, një të zbrit, një të shku atje i thash, më fali herë, thash që përplase, që më bonë makinën cop-cop, që më hongër të mortja mu i shala. O, zoti mollë, pra thash, më thafshin komët. A u vravim, i thash, o princeshe bugur. Ka bo, mo, për i lek. S'kishtë të faj, ju prish gjaku. Kishtë që të bo selfie, ju prishën e fotën. Po dhe unë, mos, si lasë gjo mongut. Ajo shaj, unë kërko falje. Ajo bërtit, unë bërtit më fort. Po kje drejt mi shpirt, po më falmi. Po gjone që nolni, po nuk deshëm i padashje. Policia rrishin të nga vëzhgua të me kureshjet mollë, po si sërdi asjoni me pacha për nolte. Ta shi, për ju që nuk e dini, mund qendër aty më shiak, mund kurri policia, është akoma njoni që shetë që të disi muzike. Kishe ngejt molin a i që hongë shë zemrë ati molit, që vdes fare më në për atë,
E s'kishte burnone me lut policat venit. E pas të thënë ju s'ka shtet. Jo mërë se shtet ka. Po fajnë ka i burri uj, që ngërë muzikën hava orar për orar, e në namorim qafën e policat. Ne se mas shumë lutjes e në faljes që kërkova kësaj gocës, vendosim me në falj që përplasja jo vetë, edhe hiku. Unë mblodha ato organet e mrençme të makinës që mishin hapërda aty në përgjade, ti kam shku aty në policëve pasaj. E ti kam fut në unë i në ploni me ato, e kena ne qjakun kom, zjarë më zjarë pëthem. Edhe në fund i fut me i të puth me i të përqafume, me policët, aty në hika si zonjë. Jo se thonë një që ju shjakë si tjeni rëpë të toftë. Ne me vërte jemi serios dhe këshu. Jemi rëpë me qere, me fjalë gangstera. Pa man thelë bjena dash, jena rëpë të respektushëm. Ja për shemull, më në fund shkova këtë dyqoni që isha njësë për të shku, sa hynë amrejnë ajo shqicet njëtë në batha, o, ju në vrioni, tha o të keqin, unë ty saj mje qie, tha, po saj qef që të kam, po të shkemi a ne bëk ne, ju dystohë, unë e gjysorë, ma betë ma të grunë ujë. Tha, po që du morë është, sa bona me folu vetëm kur tak, hynë njoni. O, ju në vrioni, ju gjigante, o të keqin, a, po saj qef që të kam, ndjek forta e grejime, ma bëj pakete, po të shkena mo si po duke Qipria, si po galo, lave ma betë në me atë unë, higo a i, sa bona me folu prap që du mersha vetëm kur tak, vjegru tjetër. Ua, o ju në vrioni, o të keqin, ona ty saj mirë që je. Mi qo goca ime videot e tuaj për dit, mboj kile domate, po që kemi, si po duke Qipria, he, si po galongte, edhe i kile djathë, po, do rrish gjatë, do higë, atë djathë ma jep mirë, jo me një seshë, se bo një hile, ju e du djathë mirë. Lafe mua betë në me këte, unë, hitë një onë i dilë tjetëri, mëzu darë ka aty, mu më kisha ngejnë me atë 5.000 lekë që ndorë aty si Dumbo. Kur tha jo si që tha, ojëna, po ti që të mërë që tha? Kush mi unë? A si gjojmë i gru, thash? Unë erdo me pa, a kishe gjiro tia jo, thash? Se... Se për zotin smajt amen se për që kisha shku. I ka në shpis më zuni gjumi gjithë natën. Orë, që shkove me ble, që shkove me ble. E ne me di t'ju drejt me thonë, halas sot së më delë cikleti, që kam shku me ble atë natë? Halas më kujtohet, pa për i gjojë ja plafen. Sa të më kujtohet, do vitu ja them gjithë dhe se jam i bindë me që ka ngejnë menet gjithë dhe që kam shku me ble atë natë. Ju falim dhe gjithë dhe, natë e mirë!